Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit e tani vjen një material tjetër me një personazh nga Shqipëria. E kam fjalën për Antonian, e cila ishte pjesë e përputhën e tashmë i ka hyrë botës së muzikës. Çfarë ishte ju të futë i këndimit? Cilat janë planet e saj? Dhe është në një lidhje dashurie? Të gjitha këto i kuptojmë bashkë tani. Për publikun u bë një urme pjesëmarrjen e saj në përputhje në sezonin e fundit, edhe pse kjo eksperiencë për të nuk zgjati shumë. Pas disa javësh, ajo vendos të largohet nga programi, duke lënë në gjysmë këtë aventurë. Rrugtimi im në atë emision ka qenë shumë i shkurtër, edhe mua më vjen shumë keq për këtë gjë. Nuk do thoja që faji rëndon tek unë, por një pjesë po, sepse kam qenë shumë e ngarkuar psikologjikisht, shpirtërisht dhe u detyrova hoqja dorë. Mendova thash më mirë të ndihem unë mirë sesa të rri të jap shumë kavetja të shisë imazhin tim duke mos fituar asgjë në këmbim. Në atë gjendje emocionale që po kalonte, ajo thotë se kishte nevojë për një mbështetje më të madhe nga autoria e misionit dhe të tjerët. Do doja që kjo eksperiencë të më vlente dhe të më ndihmonin tek emisioni, do me thënë, i gjithë stafin do është autoria programit, duke vazhduar që nga autoria programit, që nga prezentuesja, që nga opinionisti, të më ndihmonin të më jepnin shtysë që po, Antonia, ti mund t'ja dalësh, unë kaq kam nevojë, si person, si Antonia, unë kaq dua të më thojnë dhe më pas unë vazhdoj jetë si vetë në hapat e mija. Largimi Antonias nga programi, ajo thotë se ka ardhur si rezultati skenareve të konkurentve, gjë të cilën ajo nuk mund ta bënte, pasi thotë se ishte shumë reale. Më mundoni shumë skenar të protagonistëve. Antonia që kur ka hyrë aty ka qenë shumë e vërtet reale, dhe këtë gjë e kanë thënë shumë të tjerë tek vetja e tyre, por sinqerisht, me sinqeritet më të madh plot, e them që unë kam qenë shumë reale. Kjo gjë mua penalizoi. Kjo gjë mua mbëri që të heq dorë dhe të kem një rrugtim shumë të shkurtër në atë emision, sepse mendoj që protagonistët aty në atë emision duhet të jenë aktorë shumë të mirë, të lindur, do thoja, dhe unë nuk isha një nga ato. Kur jepi të aktrimi në televizion, Antonia përmend dy emra të cilët i konsideron aktorët më të mirë në përputhen. Çifti Alvisa Bashkim janë aktorët më të mëdhenj. Mos gabojmë, duke se i kanë ftuar edhe në Hollywood për të marrë pjesë. Është çifti për Tisha Kave, është Alvisa Bashkim. Dy aktorët më të mëdhenj të gjithë Shqipërisë. Po, sepse vërteta u doli në shesh, nuk e di nëse i ke dëgjuar, por tashmë nuk janë më bashkë. Jo se kishin qenë ndonjëherë, po prap nuk janë. Nuk janë për publikun. Për lidhjen Alvisa Bashkim, Antonia tregon se dinte fakte që lidhja e tyre ishte e sajuar për publikun, por që ato gjëra nuk u bën publike asnjëherë. Unë nuk dua të përmend emra në fakt, por dua të them diçka që dikush aty në emision, brenda, që është aktualisht brenda, i ka pas në regjistrim, më saktë ka pas Alvisën në regjistrim, që e gjithë kjo gjë ishte e shtirur dhe po e ndikonte produksionin që të dilte me Bashkimin. Por nuk dua ta përmend emrin e personit që e ka këtë regjistrim. Shumë më përpara, më thënë bëjt fjalë në fillim, që kur unë jam futur. Të kthehemi tek rrugtimi i saj në këtë emision. Largimi i saj nga përputhen nuk është se kaloi në heshtje, pasi vendimi për largim u shoqërua nga një video e publikuar me një djalë, teksa shiheshin bashkë në një dyqan në Kosovë, e në media e publik u tha se ishte i dashur i saj, andaj detyrimisht duhej të largohej nga programi, por si qëndron në vërtetë si pasoj? Unë kam qenë në fakt me ishte dashurin tim në Prishtinë dhe me një grup tjetër mistor, kam marrëdhënie shumë të mira me ishin tim, e respektoj, më ka vlerësuar për kohën që kemi qenë bashk, por ne kemi qenë për një projekt, i gjithë si grup bashk. Nuk është se kam qenë unë vetëm atë dhe kjo gjë është shumë e vërtetueshme lehtë, se unë kam foto, video, gjëra, kështu që nuk kam se jap shumë shpjegime publikut, se e thash pak më parë që gjykimi publikut për mua është shumë i dobët. Arrin të shikoj dhe të konceptoj dhe të vlerësoj vetëm ato gjëra që ato duan dhe jo ne jemi dhe jo ne që të kemi të vërteta. Nga paraqitja e saj e fundit në përpër
U thën ku foli pikrisht për këtë rast, Antonia thot se një pjesë e deklaratave të saj janë prerë në montazh dhe nuk janë transmituar. Me thënë të drejtën, sqarimi im që unë kam dhënë atë ditë që jam larguar nga i emision, është prerë një pjesë. Është prerë një pjesë e thënë nga unë, që unë kam tekstualisht, kam thënë që kam qenë për një projekt, dhe ndërkohë hodhën shumë protagonist në sulm, kishte shumë zëra dhe autor e programit e preu këtë pjesë. Unë nuk kam reaguar, me thënë të drejtën, në rrjetet e mia sociale, nuk kam reaguar për vetë faktin që nuk doja të hyja dhe njëherë në atë botën e përputhen. Thash, ok, tani jam e lirë, jam e qetë, dhe jam shumë e çliruar nga çdo gjë, nga çdo trusni aty brenda. Gjithë famën e ndjekësit në rrjetet sociale që fitoi nga kjo eksperiencë, Antonia po i shfrytëzon mirë, pasi së fundmi e kemi parë edhe si këngëtare në një projekt muzikor. Në fakt është shumë e çuditshme, sepse unë një nga backstage-et e përputhen, kam deklaruar që nuk do vi kur këngë. Por mësova që kur mos tem kur. Deri dje unë këtë shprehje kam besuar thjesht shumë me fjalë, po tani po e zbatoj. Po është e vërtet, unë ka qenë shumë e papritur projekti i muzikor. Ka qenë shumë e papritur, ka qenë një ftesë nga këngëtari, nga producenti, më është dhënë si material, e kam pëlqyer që në momentin e parë. Me thënë të drejtën, unë nuk para pëlqej shumë këngë. Jam shumë përzgjedhëse e këngëve. Por këtë material nuk hezitova kursësi t'i them jo, e pranova direkt. Para Antonias, edhe disa ish konkurentë të tjerë nga përputhen kanë provuar të këndojnë, por ata janë shoqëruar shpesh me komente ofenduese nga publiku, pasi famën po e shfrytëzojnë për diçka që nuk kanë talent. Reagimet kanë qenë shumë pozitive, të betohem që nuk e kam pritur të jenë kaq pozitive. Se sigurisht ne shqiptarët që do fusim hundët kudo, do themi jo kjo, u bë dhe kjo, u bë dhe ajo. Për mua një person që e ka pasion diçka dhe ka talent, deri diku ka talent, pse jo? Pse jo mos i futet asaj rrugë? Pastaj ai program të jep shumë popularitet. Ti ose do duhet ta mbash ose do duhet që ti jesh private në jetën tënde dhe të mos bësh asnjë lloj gjëje. Por unë mendoj që vetëm parazitët nuk bëjnë asnjë gjë. Kështu që sa ke në dorë, jepi, shfrytëzoje. Popularitetin unë kam shfrytëzuar. E po janë nxjerrë deri në pikën e fundit frymën. Një nga kolegët e saj në përputhen që provoi edhe këngën ishte edhe Ana Leshi, me të cilën a do të mund t'i shohim një ditë në një bashkëpunim muzikor? Kurrën e kurrës. Nuk është këngëtare dhe nuk më pëlqen. Po e lëm anash muzikën, duke qenë se në emision nuk u përpoth, sot, a është në një lidhje dashuria, Antonia? Jo, jam e lumtur me veten time, jam shumë e lumtur. Jo, nuk kam asnjë person në krah. Kam vetëm miqtë e mi të dashur dhe familjen time. E lumtur për momentin, edhe pse single, Antonia është e fokusuar në projektet e reja muzikore që do të vinë shpejt, e ne jurojmë vetëm suksese.